Mirëmbrëma Zonja dhe Zotrin, po ndiqni edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Ish kryeministri Sali Berisha nis aksionin kundër Lulzim Bashës. Partia Demokratike është në gjendjen e saj më kritike, ka humbur 4 palë zgjedhje. Kryeministri shpall programin qeverisës, rritje pagash nga 30 deri në 40% dhe ringritje pas tërmetit e pandemisë. Ftesë opozitës për bashkëpunim. Njemi më gjërësisht me lajmet. Sali Berisha nisi luftën ndaj Lulzim Bashës me një takim me mbështetësit e tij. Ai e akuzoi Kreun Demokrat për humbjen e 4 palë zgjedhjeve, duke i kërkuar të largohet. Ish kryeministri e quajti Bashën përgjegjës për gjendjen e Partisë Demokratike, teksa tha se ajo ndodhet në ditën më të keqe të historisë së saj. Sali Berisha nisi nga Tirana lëvizjen kundër kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha. Qindra antarë të PD-s, deputete antarë të kryesisë së kësaj force politike, ju bashkuan Berishës, si cili për herë të parë mungoi në parlament, gjatë diskutimit për qeverinë e re. Sot, në parlamentin shqiptar, betohet për të tretën herë kreu i Meduzës së krimit të organizuar shqiptar, një gangster, që nuk njeh norm, nuk njeh ligj. Berisha para demokratëve ka deklaruar se Partia Demokratike është në ditën e saj më të vështirë që prej krijimit. E përgjegjës për këtë situatë, sipas tij është Lulzim Basha, i cili e la këtë forcë politike 12 vite në opozitë. Ka 8 vjet që ka humbur çdo aksion 100%. Ka 8 vjet që para syve të saj shkatrohet mekanizmi elektoral dhe ajo nuk i del zot. Ka 8 vite që ajo kalon nga disfata elektorale në disfat elektorale. Sali Berisha ka cilësuar vendimin për përjashtimin e tij nga grupi parlamentar si një vendim në shkeljet statutit e thjesht për interesin e Lulzim Bashës. Ishte humbja e dytë e madhe. Çfarë bëri? Tani, se unë do flasë me ju, si që tani, humbe njëherë do t'i kishë, po i humbe dyherë do t'i kishë. Lëvizjes së Sali Berishës janë bashkuar dhe 4 deputet Partisë Demokratike, Flamur Noga, Edi Baloga, Isuf Qela e Tritan Sheu, të cilët lanë parlamentin ku po fliste Lulzim Basha për të qënë në kratës Sali Berishës. Gjithashtu me Berishën janë bashkuar dhe ish presidenti Republikës Bujar Nishani e antari kryesis PD-s Aldo Bumçi. Seanca parlamentare e pasdites u shoqërua me debate mes opozitës e qeverisë. Deputetët e Partisë Demokratike bllokuan foltoren e kuvendit deri në kthimin e kryeministrit Rama. Në fjalën e tij Lulzim Basha e akuzoi qeverinë se ka vrarë demokracinë në vend, duke ju mohuar njerëzve mundësinë për të shprehur vullnetin e lirë. Demokracia shqiptare nuk është në krizë. Ajo ka vdekur. Ka vdekur në shtyllat e saj kryesore. Kushdo që është ngritur në këtë foltore në këto 3 dekada, ka borxhet dhe mëkatet e veta. Por ekzekutori fundit dhe i vetëm i saj është ai që foli para meje. Provë kësaj është fjalimi që mbajti pas 2 mandatesh krye këput të dështuara, si nga pikpamja e interesit publik, ashtu dhe nga pikpamja e përfitimit qytetarëve, është deliri për të fryrë gjoksin për balë dështimit me pasoja tragjike dhe një keq qeverisje dhe për para paftësis kronike për të menduar për qoft edhe një qast të vetëm për diçka tjetër përvec se mënyrës se si mos lëshoj pushtetin e marë paliqëm.
Kryeministri Edi Rama prezentoi këtë të njëjtë programin qeverisës për 4 vitet e ardhshme. Ai e vuri theksin të drejtësia pa dallime politike, ndërsa premtoi për mbushjen e planit të rindërtimit dhe rritje pagash për mësuesit e mjekët. Kreu i qeverisë ftoi opozitën për bashkëpunim për çdo kërkesë të tyre, por pa ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve. Për herë të tretë, Edi Rama ka dalë para parlamentit për të votë besuar si kryeministri më i gjatë i Shqipërisë post-komuniste. Vizioni Edi Ramës për 4 vitet e ardhshme së pari synon ndërtimin e një marrëdhënie të re me Partinë Demokratike, me të cilën është përballur për herë të parë në seancë plenare, pas 2 vitesh bojkoti. Do rajon e shishtrirë drejt Partisë Demokratike. Kjo nuk është një fjalë për të kaluar radhën, por është një vijë mendimi, të cilën ne do bëjmë gjithçka mundemi që ta bëjmë një vijë sjellje për gjatë këtij mandati sfidues për Shqipërinë. Lideri i majorancës Edi Rama ka shprehur vullnetin për të diskutuar rreth kërkesave të Partisë Demokratike për reformën territoriale zgjedhore kushtetuese, por duke theksuar se shumica nuk i pranon ambasadorës si negociator. Asnjëherë dhe për asnjë arsye, unë dhe kjo shumicë qeveriste nuk do të pranojmë asnjë lloj ndërmjetësuesi të huaj për të zgjidhur problemet, ngërçet, krizat e brendshme politike apo institucionale. Nga foltorja e parlamentit, përveç mesazheve për opozitën, shefi i qeverisë artikuloi një paralajmërim të qartë edhe për partinë të cilën ai drejton. As qeveria dhe as një nga ne, 74 të mandatuarit e Partisë Socialiste në këtë sallë, nuk do të përdorë as mikrofonin, as mandatin, as kartonin për të mbrojtur këtë qoftë këtu apo jashtë kësaj salle nga akuzat apo gjykimet e organeve të drejtësisë. Në këtë mandat të tretë, Edi Rama ka zgjedhur të shpallë dy prioritete. Prioriteti i parë është betejë kundër pandemisë së koronavirusit. Shqipëria nuk u gjunjëzua në kohën e zezë pandemisë dhe përballoi me që po mundurin. Përveç pandemisë dhe aleancën tuaj me virusin, edhe aleancën tuaj me virusin, i dhatë një shtytje të lehtë po qëndroi fort. Ndërsa prioriteti i dytë është betejë për rindërtimin pas tërmetit tragjik të nëntorit 2019. Viti 2022 duhet mbyll përgjithsisht tërsinë e të gjitha plagëve të tërmetit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar para kuvendit se do të mbajë çdo premtim që bëri në fushat, duke nisur nga rritja e pagave. Kjo shumicë qeverisë përgjatë këtij mandati do të rrisë pagat e edukatorëve, të mësuesve, të mjekëve, të infermierëve me 40%. Në politikën e jashtme, kryeministri Edi Rama mbrojti nismën për Ballkanin e Hapur si pjesë e procesit Berlinit. Ballkani i Hapur nuk është një lojë e Serbisë. Nuk është asnjë konspiracion rus apo kinez për të ringjarrur Jugosllavinë. Siç nuk është asnjësi një devijim nga rruga e ndarësimit të Bashkimit Evropian apo nga korniza e procesit Berlinit. Jo. Gjitha këto janë prava me Gogol. Shefi i qeverisë ka pasur edhe një apel për homologun në Prishtinë, Albin Kurtin. Megjithatë, zbiem dakord për Ballkanin e Hapur, ne duam dhe unë dua që me qeverinë e Kosovës ne të bashkëpunojmë ngushtësisht. Ta trajtojmë të mosdakordësi me respekt. Me shumë respekt. Shqipërisë nuk mund të jepen leksione. Dhe vendimet sovrane të Shqipërisë nuk mundet të negociohen asgjëkundi. Për te i Kosovës dhe nismës të Ballkanit të Hapur, Edi Rama nuk ka harruar të theksoj se aleati strategjik i Shqipërisë edhe në këtë mandat janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për Kosovën. Vijojnë kërkimet për gjetjen e minatorit 61 vjeçar që mendohet se ka mbetur i bllokuar në një nga galeritë e kromit në Bulqiz. Ndërhyrja paraqitet e vështirë për shkak të thellësisë së nën tokës dhe gjatësisë së shembjes që arrin në 25 metra. Për më shumë se 24 orësh po punohet për të shkuar në frontin e shëmbur në një nga galeritë e minerave të Bulqizës në zonën D. Kërkimet po vazhdojnë për 61 vjeçarin Muharrem Plaku, i cili dyshohet që një ditë më parë, teksa punonte në frontin e ri të punës për minatore, të jetë bllokuar nga një masiv i madh shkëmbor. Me gjithë punën e bërë, nuk është gjetur ende asnjë gjurmë të 61 vjeçarit. Burime pranë autoritetit kombëtar të sigurisë dhe emergjencave në minjera
bën të ditur se shëmbja ka qenë në një gjatësi mbi 25 metra. Kjo gjë sipas tyre ka bërë më të vështirë punën e ekipit të shpëtimit. Pavarësisht ndërhyrjes, procesi pastrimit të materialit shkëmbor mbetet delikat për shkak të thellësisë nën tokës. Në vendin e ngjarjes ndodhen shumë specialistë autoritetit kombëtar të sigurisë, gjithashtu dhe forcat e policisë së Bulqizës që po mbikëqyrin kërkimet. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e strukturës së posaçme antikorrupsion për të kaluar për gjykim çështjen e ish antarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Ky i fundit akuzohet për fshehje dhe deklarim të rrem të pasurisë. Gjykata e ka rikthyer çështjen për hetim për të ribër ekspertizën financiare të ish gjyqtarit, por këtë herë me një ekspert të pavarur. Gjykata vendosi në prill sekuestrimin e pasurive të ish gjyqtarit Lulo. SPAK zbuloi se ai kishte në pronësi pasuri të paluajtshme që nuk i justifikonte me burime të ligjshme. Tharja e kënetës së Maliqit ju kushtoi jetën mbi 100 personave. Regjimi diktatorial ekzekutoi grupin e inxhinierëve, si dhe dhjetra të përndjekur që punuan në këtë projekt. Edhe pas 31 vitesh, familjarët kërkojnë ende eshtrat e të pagjeturve. Sipas dëshmive, në këtë vend, që sot është fusha e futbollit e ekipit Maliqit, mendohet se janë pushatuar grupi i inxhinierëve që morën në tharjen e kënetës së Maliqit. Me Silve edhe inxhinier Kujtim Beqiri. Kjo është Liliana Çoçoli, mbesa e inxhinierit Kujtim Beqiri i pushkatuar gjatë tharjes së kënetës së Maliqit. Ajo tregon se prej 31 vitesh është në kërkim të eshtrave të gjyshit të saj, të cilat ende nuk janë gjetur. Janë ekzekutuar pikërisht në kënetën e Maliqit mbas marrimit të procesit gjyqësor, por eshtrat nuk dihen me saktësi. Me gjithë përpjekjet që kemi bërë si familjar, nuk kemi mundur të gjejmë eshtrat eksakte, nuk ka asnjë dokument që të përshkruaj fiks vendin se ku i kanë varosur, thjesht thuhet që janë ekzekutuar dhe varosur në Maliq. Pra, të vetmi që ndoshta mund të kenë ditur kanë qenë banorët e zonës e Maliqit, po deri tani nuk kemi një informacion të saktë. Për autoritetet, tharja e kënetës së Maliqit nga komunistët mbart mbi vete një histori përtej të mundshmes, pasi të shumtë kanë qenë ata që janë ekzekutuar dhe të cilëve nuk u janë gjendur eshtrat ende. Historia e punës detyruar të mira për ndjekurve politik që u detyruan në kushte çnjerëzore, në mosha të ndryshme, njerëz që s'kishin vend në këtë histori dhe po kujtoi figurën e Mitrush Kutelit, po kujtoi figurën e Arshi Pipës, cilëve të paktën duhet të njihet kjo pjesë, sepse i bën mirë të gjithëve të dinë kostot e atyre sukseseve të tharjes kënetës Maliqi. Maliqi në vetvete është një histori më e vështirë sa tjera, sepse këtu ndryshe nga vendet e tjera nuk kemi një vend të raportuar. Me aq sa kemi dieni janë rreth mbi 100 veta që akoma janë të pagjetur në këtë zonë. Në procesin e bonifikimit ka punuar me detyrim një pjesë e elitës shqiptare, mes të cilëve Arshi Pipa, Mitrush Kuteli, Samir Epishti, Jusuf Vrioni, Halit Selfo, Vexhi Buharaja, Pashko Gjeçi e shumë të tjerë. Në nder të tyre, në bashkinë e Maliqit u zhvillua një aktivitet përkujtimor ku u prezantua edhe votimi i autoritetit të dosjeve e vërteta e inxhinierëve të kënetës së Maliqit. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi është rikthyer në Prishtinë për takimet mbi dialogun. Bisedimet mes dy vendeve ende nuk po shënojnë progres thelbësor, ndërkohë Prishtina zyrtare kërkon një marrëveshje me njohje reciproke. Takimi më i fundit mes delegacioneve teknike në Bruxelles për dialogun dështoi të afronte qëndrimet mes palëve, duke i çuar kështu bisedimet në një pikë ngërçi. Në këto kushte, i dërguari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka vendosur të takojë nga afër liderët dhe aktorët politik në Kosovë dhe Serbi. Këtë të njëjtën, në ditën e dytë të vizitës në Prishtinë, Lajçak është pritur nga kryetari i kuvendit, Glauko Njufsa. Një ditë më parë, i dërguari i Brukselit për dialogun u takua me kryeministrin Albin Kurti. Shefi i ekzekutivit sërish u tregua i prerë në qëndrimin e tij, duke thënë se në bisedime Kosova është palë barabartë dhe jo temë. Duhet të pranohet realiteti dhe të jemi në shërbim të qytetarve të dy vendeve nëpërmjet një marrëveshje të qëndrueshme dhe të zbatueshme që ka në qendër njohjen reciproke.
ndërsa Lajçak pas përfundimit të takimit u tregua i rezervuar në detaje. But we also discussed the regional cooperation and number of other issues, but of course the është diskutuar edhe për bashkëpunimin rajonal dhe gjëra të tjera, por natyrisht përqendrimi ynë kryesor është në bisedimet dhe situata me bisedimet. Takimi i fundit ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić është mbajtur më 19 korrik, por pa asnjë rezultat progresi. Stadiumi Air Albania do të hapë dyer të premte në mbrëmje, jo për futbollin, por për të pritur këngëtarin Ermal Meta. Hyrja në koncertin që mbahet me rastin e 30 vjetorit të eksodit të shqiptarëve drejt Italisë do të jetë falas. Këngëtari shqiptar me famë botërore, Ermal Meta rikthehet për herë të tretë në skenën shqiptare. Stadiumi Air Albania do të hapë dyer për të mirëpritur të gjithë dashamirësit e muzikës. Ky koncert vjen me rastin e 30 vjetorit të eksodit të shqiptarve në Itali. Ermal Meta, i konsideruar si një nga ambasadorët e prezantimit të Shqipërisë në botë, e ndjen veten të privilegjuar që është uralidhëse mes dy vendeve. Është herë e tretë që unë vi bëj një koncert këtu, po nuk e di pse, kam bërë shumë koncerte në gjithë jetën time, po sa herë që vi këtu më duket hera e parë. Në fakt, them drejtën që sot po dridhem, imagjinoj nesër do mundohem të bëj koncertin më të mirë që kam bërë në një jetën time. Tu është edhe parë për mua një stadium, për që bëj një koncert në një stadium. Është një moment i veçantë, janë 30 vjet lidhje midis dy shteteve, midis dy popujsh, edhe ashtu si the ti, ndjej vetën një farë ure në mes këtyre dy kulturave, kultura shqiptare që jona dhe kultura italiane. Artisti u mirëprit nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili shpreti lumtur jo vetëm për bashkëpunimin e gjatë me Italinë, por dhe krenar për arritjet e Ermal Metës. Këto 30 vjetë raportesh me Italinë kanë qënë ndoshta historia më e bukur e fqinjësisë që dikush mund t'imaginoj. Ne nuk i zgjedhim dot fqinjët janë ata që janë. Ama nëse do kishim mundësi të zgjidhim, nuk besoj që do zgjidhim dot fqinjë më të mirë se sa Italia. Po bëjmë edhe këtu një eksperiment të madh, do të jetë hera e parë që ne bëjmë një koncert në stadiumin e ri, ndoshta edhe për të provuar atë multifunksionalitetin. Ky është një vend ku luhet futboll, po ky është një vend edhe ku kodohet. Koncerti do të mbahet të premte në orën 19 dhe hyrja është e lirë. Dinamo do të luaj këtë të premte për ballin e dytë në Super League. Skuadra e drejtuar nga tekniku Bledi Shkëmbi synon të marrë fitoren ndaj Laçit në ndeshjen që do të luhet në stadiumin Elbasan Arena. Pas fitores ndaj Kastriotit në ndeshjen e parë në Super League pas 9 vitesh, Dinamo i ka objektivat e qarta. Në javën e dytë, skuadra e drejtuar nga Bledi Shkëmbi e pret një tjetër detyrë dhe më e vështirë, pasi këtë herë përballet me Laçin, që pas asaj humbje në ndeshjen e parë ndaj Vllaznisë, synimin e vetëm ka fitore. Megjithatë, tekniku Shkëmbi nuk e sheh këtë fakt si presion ndaj skuadrës së tij, ndonse vlerësoi maksimalisht kurbinasit. U mendoj që Laçi është nga kundërshtarët më të vështirë, jo vetëm për ne, por për gjithë ekipet e superiores. Laçi tashmë është bërë një ekip që di çfarë kërkon, që gjithmonë në çdo kampionat pothuajse ka marr atë që kërkon të marr. Për këtë arsye meriton respekt, por unë jam i bindur te skuadra ime, te cilësitë që kemi, që do të bëjmë më të mirën dhe besoj që do të dalim me sukses. Dinamo ka afruar këtë merkato 23 lojtarë, me qita të kur e pyesin trajnerin nëse ka një formacion fix, a i përgjigjet. Mendoj që kemi një grup lojtarësh të aftë dhe shumë të mirë për të përballuar çdo ndeshje kampionati. Në fakt, për formacionin do të zhvillohet dhe stërvitja e sotme dhe pastaj do të vendosim, por në përgjithsi mendoj që do të jetë i njëjti grup të cilët do të startojnë të ndeshje. Në konferencën për shtyp i pranishëm ishte edhe një lojtar që e njeh mirë kampionatin shqiptar, si mesfushori Sidi Be, i cili u shpreh se kanë analizuar skuadrën kurbinase. Si që thatë dhe ju, unë e njoh mirë Superligën, jam mësuar këtu me shqiptarët, por mund të them se me Dinamon jemi grupi më i mirë aktual. Jemi krijuar nga zero, kështu që vetëm një gjë që na duhet tani është koha në dispozicion. Sipas mendimit tim, do të duhet edhe një muaj që ne të ambientohemi dhe të luajmë lojën tonë. Ndeshja Dinamo Laçi do të luhet nesër në orën 19:45 në stadiumin Elbasan Arena.
Zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.